E tani rubrika e vërtet e pa vërtet vjen në vjen për ju. Unë mendova se javën e kalume përfundua me shtatzani të fytyrave tona publike. Mirë po s'ti duket edhe një tjetër këngëtare është në pritje të ëmbël. Kaltrina Selimi në pritje të ëmbël? Po, e vërtet. Këngëtarja Kaltrina Selimi ka ikur prej kohësh nga syri publikut, ajo është rehatuar me jetën në Londër dhe në Kosovë, vjen vetëm për sezonin e hengjeve. Pa bërë zhurmë, ajo përfundon datat e goditura dhe kthehet, duke zgjedhur të mos bëjë as intervista. E larg syrit e publikut, një zhvillim i rëndësishëm ka ndodhur për të. Burimet e Prive bëjnë të ditur se këngëtarja është në pritjen e dytë të ëmbël. Shtatzania nuk e ka penguar në sezonin e verës, ku është shfaqur të jetë aktive me datat e caktuara paraprakisht. Kujtojmë se Kaltrina, e martuar prej vitesh me një biznesmen shqiptar me banim në Britani të Madhe, është bërë nën për herë të parë në tetorin e vitit 2014. Mihria i thot jo Dancing with the Stars? E vërtet. Të premtë mbrëma nisi sezoni i ri Dancing with the Stars me një cast prej 14 personazhesh publik nga fusha të ndryshme. Nga tërësia e emrave, vetëm një vjen nga Kosova në këtë edicion, artisti Albani Mani. Por qëllimi fillestar nuk ka qenë ky. Mësohet se ka pasur tentativa të vazhdueshme nga produksioni që pjesë e tij të jetë edhe këngëtarja e njohur Mihri Ebraha, e cila shquhet për energjinë dhe natyrën pa komplekse. Megjithatë, kur thuaj se është konsideruar punë kryer, Mihria është dashur të mos se thotë punë përfundimtare. Kjo mësohet se ka ndodhur për shkak të angazhimit shumë të madh që kërkon Dancing, i cili do t'ja komplikonte goxha shumë punët në pjesën obligimeve që Mihria ka me emisionin e saj dhe këngët. Finem dhe Melinda më shumë se miq, e pa vërtet. Milano është kënga që Finem dhe Melinda solën rreth 2 javë më parë. Ajo sigurisht rezultoi një sukses në vete duke numëruar miliona klikime, mbi 5 për të qenë më të sakt. Para këngës dhe pasaj në portale të ndryshme dhe jo vetëm u përfol mundësia e një lidhje mes tyre. Më shumë se shoqëri, jo, ky është një nga ato rastet kur në median online qarkullon dezinformim me të madhe. Melindën dhe Finemin e ka bashkuar vetëm projekti muzikor që sollën së fundmi dhe asgjë më tepër. Mbase një miqësie mirë mes tyre mund të ketë mbetur, por për romanse mundshme asgjë bëhet fjalë. Të dashur priveista, vetëm pas publicitetit, shkemi pjesën 2 të emisionit Prive.